Ambasador, në shoh, përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi të jem në emisionin tënd. Faleminderit. Ambasador, ju keni jetuar, keni shërbyer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ju e njihni mirë në fakt politikën amerikane. Çfarë do të thotë për një vend si Shqipëria vizita e presidentit të 42 të Shteteve të Bashkuara Bill Clinton, njeriu që për shqiptarët ai është një hero për shkak të pavarësisë Kosovës në 99? Është vërtet një hero dhe ne ndajmë të tërë shqiptarët të mendim, si nga majoranca, si nga oposita. Në këtë kuptim, figurat historike të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe ndime që kanë dhënë dhe çështje shqiptare është diçka që na bashkon. Për personalisht, si për mua që kam shërbyer vendit tim në këtë kohë, Clinton është një nga personalitetet më të karizmatik, më të shquar, njëri që të emociononte, aq më tepër që pati një kontribut të jashtëzakonshëm për çlirimin e Kosovës nga genocidi i E qartë. Mirë, kemi vetëm një shkëputje të shkurtër me ambasador Neshën, do të rikthehemi sërish. Po, ambasador. Figurë tepër e lartë, tepër e respektueshme, një figurë shumë karizmatike, por duhet të them që është vizitë historike për atë që përfaqëson. Nuk është një vizitë siç është shitur këtu fatkeqësisht që i bën qokat zotit Rama, për arsye sepse vetë kam shoqëruar presidentin Mejdani, kur i kemi dhënë devoratën më të lartë të shtetit shqiptar, urdhërin e flamurit, në selinë e tij. Kemi patur një bashkë me ministren e jashtme shqiptare, Ardhadade. Ju e keni takuar, besoj, personalisht? Po, e kemi takuar, një njeri shumë karizmatik, shumë i zgjuar, ka një intuit i jashtëzakonshme, një njeri që i përshtatet të gjitha niveleve, është kërkon edhe aftësin intelektuale për të ballafaquar me forcin. Bile u impresionua nga presidenti Mejdani, duke i thënë që çare bashkon një fizikan të shquar si ai ose kryeministri i Izraelit që të futet në këtë vorbullën e politikës botërore që është shumë e çrregullt. Dhe nga ana tjetër ai është njëri që qesh, bisedon, afrohet edhe me liderat të rinj, të cilët janë ndoshta naiv, ambicioz. Kishte informacione për Shqipërinë, për shqiptarët, për poshtë Kosovës që ai pati rolin kyç? Shumë pak, po unë mendoj që kjo vizitë ka të bëjë edhe me atë detyrimin. Po të keni parasysh marrja e afganëve për fondacionin Clinton ishte një iniciativë shumë e madhe, si doli edhe nga Washington Posti. Kjo iniciativë ishte më tepër një iniciativë jo e raportuar dhe premtimet nga Departamenti i Shtetit, por ishte një thënie personale dhe angazhimi i Edi Ramës si ambasadores shqiptare, dhe kjo u evidentua direkt nga Washington Posti si një shkelje dhe atyre rregullave. Dhe po të keni parasysh, Rama e tha në takimin e Fondacionit Clinton se ju amerikanët ta mund të bëni shërbime, por pas një viti, dy vjetë dhe ju arroni dhe se edhe kush jemi. Kjo tregon edhe një shprehje mirënjohje që Fondacioni Clinton ka ndaj zotit Rama në një moment të caktuar, e cila është një nga faqet më të erta, duhet të themi, të kësaj administrate, disfata që pësoj në Afganistan, që të vi edhe ta përkraj në momentet që unë mendoj që janë momentet më dramatike për pushtetin e Edi Ramës. Nuk është, ne kemi nertile dhe diçka shumë të keqe, se po të shikosh historinë e Shqipërisë, vizitat ish presidentve ka ndodhur gjithmonë kur ka patur kthesa të mëdha historike për Shqipërinë. Ndodhi në Kosovë, te Thaçi, ishte vizita e Hakër Bushit një vit përpara se të largohej presidenti Berisha, presidenti Thaçi pikërisht pas vizitës së Clintonit atje u largua, kështu unë mendoj që mos ketë të njëjtën fat edhe Rama, që në fakt ka shpenzuar shumë për ta sjellë një ish president. Dua të them një fakt në emisionin tënd që un kam negociuar, për arsye se kryeministri Meta dhe presidenti Mejdani dëshironin që të vinte në Shqipëri me stafin kryesor të zotit Clinton. Nuk e arritëm këtë gjë, se kostot për të sjellë ata ishin të jashtëzakonshme. Sa vitesh, në 2000-2001-shin apo Në 2000. Në 2000. Në 2000.
ndonim që dekoratët ja ikin në Shqipëri për kontributin e jashtëzakonshëm. Por nuk ishte mundësi financiare dhe duhet dish që pushteti jo nuk mbaje në paret e kanabisit, nuk mbaje në paret e kullave në qendër Tiranës, kështu që ishte shumë e vështirë që të afroje mundësinë e një vizite të një ish presidenti. Dhe një ish presidenti që dhe këto duhet në Shqipëri. Prandaj unë mendoj që Clintoni meriton respektin më të madh nga shqiptarët, nga gjithë ne, është një figurë legjendare, një figurë tepër e respektueshëm. Duhet kemi kujdes mos ta ndyejmë me politikën e brendshme të Shqipërisë, të cilët përpiqen edhe ta akaparojnë edhe ta bëjnë sikur vjen për qëllime të caktuara. Ai është indiferent se për çfarë ndodhin, ai atë mund ta ftosh për një leksion. E ka ftuar në gjithë vendet e botës, ka vajtur, ka ndihmë nga okupata. Nuk është kaq e vështirë nëse i krijon mundësi për lëvizje, besoni më kupton. Po, e qartë. Ambasador Nesho, sot Taulan Ballaj ftoi dhe opozitën që të jetë pjesëmarrëse në momentin që do të mbahet edhe ceremonia. Pra nga kuvendi tha duhet të jetë edhe opozita e pranishme. A duhet të jetë në fakt, sepse bëhet fjalë për një president si Bill Clinton. Unë besoj që opozita nuk ka patur asnjë vërejtje, kemi parasysh edhe fjalën e liderit të opozitës, zotë Berisha, që ka bërë një postim që vlerëson figurën e jashtëzakonshme të Clintonit. Ka qenë pikrisht ai që ka patur një vizitë zyrtare, se do të kemi parasysh edhe një gjë në rrit. Ky pushtet sot i rivindjes ka 10-11 vjet, nuk ka bërë një vizitë zyrtare. Domethënë këtu maten gjërat të takoj sikur edhe gjysmë zyrtarisht të vinte në shtëpinë e bardhë. Kjo tregon se sa i suksesshëm je. Se me ish president, ai sekretar të shtetit, edhe unë edhe ti me njëoj oje që me përkraje të biznesit, mund sjellim këtë duar. Vizit ka bër Rama, ka qenë në zyrën ovale të Obama. Në, jo, ka qenë te takime zëvendës presidentin edhe i kanë ardhur aty, se vizita tilla historike ka patur edhe kryeministri Meta me presidentin Bush, edhe të tjerët. Domethënë, nuk është se puna është vizit shtetërore që është realizuar vetëm nga opozita shqiptare sot në fillimet e saj, në besimin që kishin për transformimin demokratik. Prandaj nuk është një fitore. Unë mendoj që ky është një moment shumë kritik për cilën ne do kemi kohë ta diskutojmë në studiot televizive, diçka luan, diçka shumë e rëndësishme dhe shumë e frikshme për Ramën, po bën të gjitha mjetat për të shpëtuar nga kjo situatë, të shikojmë. Por ne këto nuk duhet ta lidhim as me ditëlindjen e tij këtë vizit, ne duhet t'ia japim këtë kreditin një lideri madhështor si Clintoni, i cili ka bërë shumë për popullin shqiptar. Ambasador Nesho, çfarë ndodhi me Open Balkan? Kryeministri shqiptar tha e mbylli misionin e tij. Ai është si Nastradini, çatë, ai i vet i hap. Vetë na thotë që është projekti i shekullit. Se këtu është bërë edhe qesharakë. Unë nuk kam parë një historinë botërore të jetë një person i tillë në politikë, i cili mund të bëjë vetvrasje të tilla, që futet me kokë, shan et në gjyq kryeministrat e Kosovës, armiqësohet me të gjithë shqiptarët, e bëhet nuk pyet për interesat e tjera, bëhet mik me Vučićin, flet nga 3 herë në ditë, bën takime në parlamentet e këtyre vendeve se e marrin seriozisht. Është si ai miku jot, edhe timi ylli Rakipi, që thotë po këta janë dhe qesharak, mo këta duan bëj politik, po janë qesharak. Edhe pasi i bëni detyron si kukla edhe parlamentet jo vetëm Shqipërisë, që i ka si dele që votojnë, po edhe parlamentet e vendeve që janë anëtare të se e marrin seriozisht, të thotë nuk kemi më Ballkan, e mbylla unë. E kupton ku është kjo situatë, prandaj ç'të flasim kot. Po çfarë rezultati prodhoi sipas jush Open Balkan? Po ç'a prodhoi, kjo ishte një vizion i qesharak i Ramës që donte të bënte diçka, edhe nuk ka trajnuar si asnjë gjë. Donin, kishin qëllim, e përdori Vučićin. E përdori Vučićin dhe në një moment krize kur Vučići nuk i dha dhe minimale, që ai tash ishte te populli shqiptar që që të lëshon të tre zyrtarët e policisë shqiptare, por këtë meritja dha Urbani, duke ditur që është ka më peshë edhe gravitas në politikën e jashtme. Kështu që
Rama e nxehur hoqi dorë nga Ballkani, sepse nuk ishte një projekt si na e shitën neve. Nuk ishte një projekt që me anë të lobizmit të punua që vinte deri në Kongresin Amerikan të quhej si politika zyrtare, se këta edhe të bëjnë edhe nusja kursie. E kupton? Edhe në këtë kuptim unë mendoj që ishte një aventurë e zakonshme me pasoja për politikën e Shqipërisë, me pasoja për besueshmërinë e një vendi i cili po keq trajtohet nga një figurë që duhet të them duhet po tregohet që është i fortë, po është infantil. Është njëri që sa më tepër të iki dhe të largohet nga politika shqiptare, aq më mirë do të jetë për interesat e Shqipërisë. E qartë. Zotin e shëdhëm pyetjet fundit. Çfarë po ndodh realisht në Kosovë? Janë lajmëruar masa tashmë për qeverinë e Albin Kurtit. Po unë mendoj që masa sigurisht do të ketë. Është çështje presioni, sepse ka një iniciativë aty franko-gjermane. Kemi gjithashtu edhe përpjekjen për ndaluar sankcione ose masa të forta nga dyshja kroate e slovene, gjë që është një tregull shumë i madh për t'i thënë jo vetëm Perëndimit, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë një politikë më realiste, që njohin më mirë Ballkanin, kanë qenë pjesë e ish Jugosllavisë, dinë tendencat e tyre nacionaliste të sërbëve të ri, dhe të gjitha këto gjë që është diçka tepër pozitive për Kosovën. A duhet të realizohet projekti franko-gjerman? Unë mendoj që duhet të realizohet. Por a është Kosova pengesa? Kjo nuk është. Këtu është pengesa, është një dhe vetme, dhe këto janë nacionalizmi sërb, është qëndrimi Vučićit, mos pranimi dhe pranimi i marrëveshjes 18 marsit në Ohër, tekat e tij, i cili nuk pranon të zgjedh rrugën europiane perëndimore, po vazhdon të jetë një nënvarësinë plotë të Federatës Ruse. Po, po ndër europianët për shembull dhe ndërkombëtarët kritikojnë Albin Kurtin, i cili sipas tyre është kokfort dhe prandaj janë marrë gjithë Tomasa. Shikon, nuk ka të bëjë me karakterin. Unë e kam thënë dhe në të shkuarën që edhe po mos kishin një Albin Kurti duhet ta prodhonin. Është një lider i respektueshëm, një lider i devotshëm që nuk ka pyetur asnjëherë për interesat e ti, e ka provuar, e ka nequr, i kanë bërë të gjitha llojet e makinacioneve këta drejtuesët e Ballkanit të hapur për ta hequr, për qëllimin që Ballkani i hapur të mos përfundonte në një situatë të tillë siç është tani, i shpartalluar, por ka patur deklarata e ka quajtur edhe si Hitler nga disa lobistë Vučić Rama e të tjera, presioni ka qenë i madh për qëndrimet e pragmatistët të pushtetit tyre, por ka mbajtur një qëndrim dinjitos. Nuk më intereson kokforcia e tij, këtë është në tagrin e zgjedhjeve të popullit shqiptar të Kosovës, ne na interesojnë interesat e përbashkëta të kombit tonë dhe në këtë drejtim si Kurti ashtu edhe Osmani ka luajtur një rol jo vetëm pozitiv, por tepër të admirueshëm që kanë ndërprerë funksionimin e atyre skenarve të për të rëzikshë sërbo-rusë në këtë kohë kritike për të ardhmen dhe e kohë të shqiptar. Ambasador Nesho, falenderit për kohën, ishe kënaqësi që ishe në Report Televizion. Ditë mbarë, falenderit. Mirat, mirë pashë. Falenderit, ishi me ambasadorin Agim Nesho, folëm për